180 vjetori i shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë u kujtua edhe nga opozita lokale në Elbasan duke respektuar distancën përmes një ceremonie të ngushtë. Të pranishmit vendosën tufa me lule te memoriali i Qif Pashës, busti i Lefnosit dhe memoriali të martirëve. Në fjalën e tij për median ish prefekti Shefqet Delia Lisi, foli mbi rëndësinë që mbart 28 nëntori dhe si një mjek nuk mund të mos ndalej te pandemia. Ne si qytetarët e qytetit të Elbasanit jemi shumë krenar për këtë ditë, për kontributin e madh që ka dhënë Elbasani në shpallën e pavarësisë së Shqipërisë. Ky 28 nëntor është i veçantë këtë vit, sepse na gjen në një gjendje jo të mirë, në mesin e një pandemie agresive që përshkakton shumë viktima. Veçëshme jo e mirë është që edhe kombi shqiptar e gjen jo në ditë të mira, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri. Uroj nga zemra që 28 nëntori i arshëm na gjej më të fortë, më të bashkuar për ta çuar kombi shqiptar më përpara. Ndërsa sekretarja e çështjeve zgjedhore Sonila Dajo veçse uroi qytetarët e Elbasanës për ditën e pavarësisë, tha se është detyrë të gjithëve të sigurojmë një Shqipëri sa më të mirë dhe të lirë, pa cënuar unitetin kombëtar. Të fitosh liri nuk është e lehtë, po është aq edhe vështirë ta ruash atë dhe ta përçosh në breza. Ndaj është detyrë të gjithë shqiptarëve, të gjithë ne, përgjegjësia jonë që të luftojmë dhe të bëjmë një punë sa më të mirë me përgjegjësi më të madhe për një Shqipëri sa më të mirë, duke mos lejuar cënimin e lirisë, pavarësisë dhe unitetit kombëtar. Gëzuar festën e flamurit. Më pas e djatha ishte te varreza të dëshmorëve, ku vendosi kurora me lule te memoriali kushtuar dëshmorëve të kombit.